Shikues të Vision Plus, përshëndetje, jam do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër si pas të dhonave nga shërbimi meteorologi kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga masa ajrore të shëndrueshme dhe të nxehta, moti i thjellët mizotroi në pjesën më të madhe të vendit dhe me vranësira të pakta dhe kalimtare. Era ka fryrë me drejtim nga deri perëndimi dhe jugperëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekond, duke bërë që vallëzimi në Adriatik dhe jon të jetë i fortës 1 deri në 2 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 17 deri 38 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 15 deri 41 gradë dhe në Bregdet nga 18 deri 38 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së martë, do të vijojmë të jemi në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme dhe të nxehta, moti do të jetë i thjellët, do të mizotrojë pra në pjesën më të madhe të vendit, brendësirat pritet të jenë të pakta dhe kalimtare, kryesisht përgjatë relieveve malore në lindje të vendit. Era do të frymë drejtim nga veri perëndimi dhe jugperëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metra për sekond, duke bërë që vallëzimi në Adriatik dhe jon të jetë i fortës 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 18 deri 37 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 19 deri 39 gradë dhe në Bregdet nga 20 deri 37 gradë Celsius. Por sa i përket rajonit të Ballkanit, vala e të nxehtit që ka përfshirë prej ditësh rajonin do të vijojë të jetë prezente mbi Ballkan. Moti pritet të jetë me këtjellime dhe vranësira të cilat do të jenë prezente kryesisht në veri perëndim të tij. Rreshtet e shiut, të cilat hera herës do të jenë në formën e shtrëngatave, do të jenë kryesisht në Kroaci dhe Sloveni. Për sa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij pritet të jetë në ndikimin e masave ajrore të shëndrueshme relativisht të nxehta. Ndërsa në Europën veriore pritet të ndikojnë masat ajrore relativisht të paqëndrueshme, të cilat do të sjellin mot me alternime diellimesh dhe vranësirash, gjithashtu edhe me rreshtje shiu. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë me ju takojmë.